E thënë qartë dhe prerë, asnjë lek nuk do të paguajnë studentë që vinë nga familje të varfëra. Asnjë lek nuk do të paguajnë studentë që kanë meritën dhe do të preferojnë të vijojnë studimet e larta universitare në degët e mbrojtura apo në degët prioritare të zhvillimit vendit. Dhe sigurisht, asnjë lek studentët e ekselencës. Për të gjithë këta kategori, ligji mundëson bursa nga shteti. Që ky ligj të implementohet me sukses në vitin e ardhshëm akademik, Këshilli i Ministrave miratoi për herë të fundit, sa kohë që kjo mundësi e re do t'ju lihet universiteteve, kuotat dhe tarifat e studimit. Numri total i kuotave që akordohen këtë vit akademik është 20.211, më shumë se sa në vitin që ne mbyllëm. Sigurisht, tarifat e studimit, si pas vendimit të Këshillit Ministrave, janë të njëjta ato si ato që ishin edhe në vitin e shkuar akademik. Përkundër gjithë paragjykimit, të ngritur nuk do të ketë asnjë rritje të tarifave të studimit për studentët.